Tenderi me objekt supervizim për rekonstruksionin e disa qëndrave shëndetsore në qarqe Tiran e Durës, që në pranga edhe përfajsuesit e firmës, që u shpal fituese për lotin një. Me urdhër të spak në pranga është vëm Vladimir Topi, administratori kompanisë Drikons, që rezulton të jetë shpalur fituese në këtë procedur prokurimi, bashkë me ingjinerin e këti operatori ekonomik Silvi Shehi. Si pas hetimeve të spak, rushfeti prej 330.000 lekës është marrë në banesën në administratorit topi nga Ingenierja Shehi dhe më pas a ka dhen Laura Shtetos, specialises e nivellit të lartë në agjensin e ofrimit të shërbimeve publike të integruara. Kjo e fundit, ishte personi që në bante njohje dhe kontakte me sekretarën e përgjithshme të Ministrisë të Shëndetsisë e Mbrojtjes Sociale, Joana Duro, e cila u arrestua në flagrantës me shumën e vlerës monetare të përfituar në mënyrë të paregullët. Fituesi i tenderit me fond limit 805.000 lek ishte shpallur më datën një qërëshorë, dërsa spak në rrhyri në datën 2 kur u dharu shfeti. Kompania Drikons është shpallur fituese me ofertën 672.000 lek.